Një vet aksident me lëndime të lehta trupore ka ndodhur te liçeni i Livoqit në Gjilan në paraditën e së hënës, ku një vetur me targa vendore ka dalë nga rruga dhe ka rënë në ujë. Zëdhënësi i policisë për rajonin e Gjilanit, Ismet Hashani, deklaroi se vetura kishte dalë nga rruga duke rënë në liçenin e Livoqit. Hashani bëri të ditur se nga hetimet e para në vendin e ngjarjes, mësohet se deri te vetë aksidenti të ketë ardhur atëherë kur drejtuesja e veturës humbi kontrollin mbi mjetin dhe përfundoi në liçe. Një person i cili ishte aty afër ka ofruar ndihmë dhe fatmirësisht janë raportuar vetëm lëndime të lehta për drejtuesen e mjetit, tha ai. Ai shtoi se njësitë të trafikut rajonal janë duke i hetuar rrethanat se si ka ardhur deri te vetë aksidenti. Ndërkohë mediat lokale nga Gjilani e kanë identifikuar qytetarin hero si Faton Tahiri, i cili ndërhyri për të shpëtuar jetën e gruas, për të cilën raportohet se është shtatzën.